هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Sonte me lenë Allah Azza wa Jall do të vazhdojmë që të flasim rreth fushës së ambicjes së lartë ose fushave të ambicjes së lartë, ku si fush në javën e kaluar apo në desin e kaluar folëm rreth kërkimit të diturisë, edhe folëm rreth gjendjes së selefëve se si kanë qenë me diturinë ose në këtë fushë. Edhe e pam se të parë tonë si shëmbëltyra më e mirë dhe nuk ka shëmbëltyrë tjetër përveç se selefi i cili e meriton që të merret së shëmbëltyrë përsa i përket ummetit këtij po dhe gjithë ummetit në përgjithësi. Ata kanë qenë part përsa i përket diturisë, ata e kanë kuptuar realitetin e diturisë, kanë kuptuar realitetin e kërkimit diturisë. E kanë sakrifikuar jetën e tyre, i kanë sakrifikuar pasuritë e tyre, gjithë i kanë sakrifikuar që të marrin dituri dhe ta ngrisin fenë Allahu xhel dhe t'u mësojnë qerve do thotë atë dituri. E do thot ne këtë dituritë që sot e posedojmë dhe sot e marrmi, as do thot ata kanë qenë sebe pas Allahu xhel që të mbetet dhe ne të mësojmë prej atyre. E padyshim se shpërblimi ju shkon deri ditën e Kiametit atyre. Sonte me lenë Allah do të vazhdoj për pjesën tjetër ku kemi mbet, ne folëm për disa raste të selefit përse i përket kërkimit të diturisë, sonte me lenë Allah do të vazhdoj për disa të tjerë që ta shohim se si ka qenë gjendja e tyre në këtë fushë dhe si ka qenë ambicia e tyre për të kërkuar dituri dhe për të marrë diturinë në rrugën e Allahut Azza wa Jall. E s'ka dyshim se diturinë ata kur e kanë marrë në për mexhlise ku janë të bu ulemat. Do thotë dallimi mes neve dhe mes atyre është në për mexhlise. Shikoni do thot mexhliset e tona dhe shikoni mexhliset e atyre. Do thot lexoni se si kanë qenë ata në për mexhlise. Tek ata kur kanë shkuar në për mexhlise, numri i tyre ka qenë shumë i madh. Derisa kanë dhënë me orë ose kanë marrë më herët me orë të tëra që zojnë vend përpara edhe shkruajnë diçka një mesela apo një hadith ta mësojnë. Do thot kanë pas interes për me mësu fenë Allahut Azza wa Jall. Sot ashtu ka mundësi për me gjetë në koncerte, ka mundësi për me gjetë për lojra, ka mundësi do thot për me gjetë për dëfrime, mirë po jo do thot kur është pyetje dituria apo marrja e diturisë. Andaj e cek Xhafer ibn Derstawai thot se uleshim shkonim në për mexhlis, e sidomos te mexhlisi i Ali ibn al-Medini, një alim i madh i hadithit, thot edhe shkonim prej ikindis, uleshim a derisa ishte nesërmen. Do thot prej ikindis kanë shkuar janë ul me qëllim që të shkojmë edhe të zonë vend, parasysh se nuk ka pas mundësi për me zonë vend. Derisa e cek edhe thot se edhe kur kanë pas nevojë që të urinojnë, s'kan pas mundësi që të dalin, sepse nëse ka dalja kanë zonë vendin. E shka me bë, e cek për një njeri thot e mori thot atë sikurse shallin që e ka pas apo një lloj si imame që e ka pas në veten e tij dhe ka urinu aty me qëllim vetëm që mos dalë dhe mos ta liroje vendin e tij edhe mos vjet çetri mos ja zoj, sepse a e zuni vendin, motin nuk ka vend për me ul përpara. Në atë kohë ka pas mikrofona që tashti me ul edhe me marr me shkruajt me ndet mbas. Atëherë jo. Ku ka fal do thot dietari, ato që kanë qenë përpara, ndoshta e kanë kuptuar do thot më mirë, ato që kanë qenë mbas, ndoshta ka pas mundësi që mos i dëgjojnë do thot fjalët e tij. E ata kanë marrë maharat prej ikindis do thot sot atë dersi ka qenë të nesërmen me qëllim vetëm që të ulin përpara dhe të marrin thot dituri para Ali ibn al-Medini. Kurse thonë për Heshim rahimullah, vdekja e tij ka qenë sebeb numri i madh turma e njerëzve që kanë ardhur prej atyre që kanë kërkuar hadithin, thot prej turmës së madhe që kanë ardhur dhe kanë mbyt. E kanë vrarë. Do thot para Ramazanit sikur se tash, do thot këtë ka mundësi me gjetë në lojë futbollit, kanë 100.000 shikues ku janë edhe ndoshta me ndodh një problem diçka dhe ku të lëshon krejt mbysin. Çash ka qenë numri i madh do thot i kërkuesve diturisë hadithit thot se Heshimin thot e kanë mbyt në atë formë. E thot El Khatabi thot se kur filluan thot që të vinë turm, thot ai ishte në gomarin e tij edhe ra thot prej gomari edhe ndroi thot jetë thot ashtu. Thot Ebu Bekr ibn Khayat an-Nahwi thot se për ta cekët se në vazhdimsi lexonte, në vazhdimsi mësonte, edhe kur ishte rrugës lexonte. Ndoshta kishte mundësi për me rënë ndonjë grop, duke ecë për rrugës, parasysh se ka pas librin përpara, ose ka pas mundësi më jamshun ndonjë gomar ose ndonjë kafsh, edhe me mbyt, edhe ai do thot fare nuk e ka pas atë breng. Ka hec ashtu, me libër në dorë, ka qenë i dashurum do thot në lexim. Kurse thuhet për Thaleb se nuk e linte librin asnjëherë, edhe nëse e thirrte ndokush për ndarsëm apo për ndonjë ndej, ja bante kush që më malon
në një vend pak më shumë që të ketë mundësi ta ketë librin përpara dhe të lexojë edhe sa është prezente tek ai. Edhe thuhet se shkaku i vdekjes së tij ka qenë ditën e xumë, ka dalë prej xhamie pas namazit të ikindis, thotë se nuk e ka dëgju, do thotë ka pas problem pak me dëgjimin, ka filluar që ta humbe, edhe thotë ka qenë duke lexuar libër, edhe i ka ardhur do thotë një kali e ka mshuar dhe orzu, edhe ajo ka qenë sebeb do thotë e vdekjes së tij. Kurse për Baki ibn Makhlad al-Andalusi, një alim i Andalusit, Andalusi e dini gjithë, do thotë është pjesa e Spanjës ku ka qenë do thotë një periudhë e madhe si perandori ose si shtet islam, edhe prej aty kanë shkuar në Mekën, Medinë për me marrë dituri. Do thotë ka qenë një distancë shumë e madhe. Atëherë s'ka pas aeroplana, s'ka pas makina, kanë shkuar në kamp ose kanë shkuar me do thotë me mjetet e transportit që kanë pas. Sidoqoftë për këtë cekët, për këtë imam ceka se ka shku deri në Bagdad në kom. Edhe kur ka shku deri në Bagdad në kom, qëllimi i tij ka qenë një, që ta takoj Imam Mahmedin. Edhe të marrë dituri për Imam Mahmedit. Mirë po rrugës, para se me hyjnë qytet, i vjen lajmi se i ka ndodhur një sprovë e madhe Imam Mahmedit, edhe nuk ka mundësi për me taku ose me ndet me ta dhe me marrë dituri prej tij. Edhe mërzitet tepër. Do thotë para mendoj ti me ecën kom prej Andalusit e me shku për në Bagdad me mijëra kilometra për me marrë dituri dhe s'ka mundësi për me gjetë atë njeri aty. Edhe çka bën? Thotë se kur e dëgjova thot lajmin u mërzita tepër, mirë po prapë e vazhdoi. Pasi që do thotë ka mbrimi vetëm se në Bagdad, kur hyri mrena ka shku me një shtëpi si lloj hoteli, e ka marrë një dhomë, asa ka pas mundësi do thotë për me marrë, edhe i le teshët sa i le rrobat e tij, shkon me një herë tek xhamia do thotë e cila ka qenë atje, edhe kur hyn xhami i shef një turm njerëzish edhe shef një hoxh përpara. Edhe shkon do thotë e dëgjon duke fol çështjen e hadithit, filoni i vërtet, filoni është do thotë zinxhiri është i dobët, zinxhiri i këtij hadithit është i fortë e kështu me radhë, edhe ulët edhe i pyet njëri thotë kush është ky, i thonë që është Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in ka qenë alim i madh i hadithit. Edhe ja frod afër edhe i thotë Yahya ibn Ma'in thotë unë jam filoni ka marrë për një vend shumë të lartë, edhe ka marrë për me vetë për këtë mesele çështje të hadithit, edhe fillon e mja sqaru, mja tregu pyetjet, edhe e pyet për filonin, thotë çka mendon ti për filonin, zinxhir do thotë hadithit, thotë filoni është i mirë dhe kështu, edhe më vonë dëgjohet një zon prej lart edhe i thonë do prej anësh, i thonë mjafton kjo Allah të mëshiroft. Bollmo, se ti boll vetë lëna ne verendin. E do thotë atëre kanë ngaru kush me vetë, sot jo që garojnë, sot është problem me nxit di kam për me vetë. E do thotë para nëse çfarë dallimi, e s'ka pas kohë, i ka pyet 2-3 pyetje se ka pas mundësi, e ka të thonë për në prej Andalusit me mijëra kilometra për një hadith, për 2-3 hadithe mi marr edhe më kthejnë. Para ata u kon ari, mi apazon krejt dunjon me pare, ai kishte thonë më e mira është 2-3 hadithe mi marr se sa unë domethënë me marrën edhe me marr gjithat pasuri. Më mirë për mua është hadithi. Edhe pasi që e pyet del edhe shkon ta takoje Imam Mahmedin në shtëpi. Edhe i pyet njerëzit, i thotë ku është shtëpia e Imam Mahmedit, i thonë shtëpia e Imam Mahmedit është kjo dhe i çon. Troket nder del Imam Mahmedi. Edhe i thotë se un jam filoni. Thotë prej ku ke ardh? Thotë unë kam ardhur prej Maghribin e largt. Maghribi thonë Marokos, mirë po në atë periudhë do thotë për Maghribin do thotë Marokun e kam përfshirë më gjerë. Edhe Andalusin do thotë për arsye afërsisë Algjeria, ku di më shka, do thotë shtete që kanë qenë aty, edhe i thotë ajeti prej Afrike, i thotë jo thotë edhe më larg, do thotë jam prej Andalusi është ka qenë, është në Evropë. Edhe i thotë mirë, thotë po te e di se çka ka ndodhur me mua, thotë po, thotë e di thotë se kanë treguar që është fitnë edhe sprov, edhe kështu dhe nuk ka mundësi do thotë që marr diçka prej te. Thotë Imam Mahmedi, unë kisha pas shumë qejf dhe shumë dëshirë që një njeri i cili vjen prej larg që ta mësoj mos kthehet ashtu, mirë po ti e di se si e kam gjendje, nuk kam mundësi të flas. E i thot po tapon e ty një propozim, i thot ai nxënësi i cili ka ardhur, thot a ka mundësi thot unë marr deri këtu, me veshën e një lypsi, edhe me ardh, do thot me veshën edhe me fjalë që i ban lypsi. Sikur se del do thot një lyps edhe kërkon diçka. Thot edhe ti dilte dera, edhe thot ma kallzon një hadith 2, edhe thot kthehen unë prap. Pra që thotë mu nuk njohin qyteti Bagdati, unë jam prej jashtë, mendoj se me të vërtet jam lyps edhe jo kërkuesi dituris. Thotë Imam Mahmedi thotë u bë. Edhe kështu ditë për ditë e vishte një pallto, u vishte sikur se lyps, shkonte te dera,
Edhe Imam Mahmeti dilte edhe tregonte një hadith apo 2 apo 3, edhe kështu pastaj ai largoi. Edhe kështu vazhdoi disa ditë, një periudhë derisa ai që e bëri që sprovot Imam Mahmeti, do thotë ja, e bëri problemin, ai emiri i asaj kohe vdish ndroi jetë, edhe pastaj erdhi një emir i cili e përkrahu Imam Mahmetin dhe sunetin, edhe do thotë me kët Imam Mahmeti duli jashtë edhe filloi do thotë që t'i mban ligjëratat. Edhe atëherë u njehte se është imam i muslimanëve. E kur filloi që Imam Mahmeti t'i mban ligjëratat, atëherë do thotë shkonte ky njeri, shkonte ky imam, shkonte te Imam Mahmeti edhe ulte përpara. Edhe Imam Mahmeti thonte nxënës vet, apo e shikoni kët, ky është kërkuesi diturisë. Kjo është talibul ilm. Edhe lavdronte në vazhdimsi. E një ditë periudhë thotë se usmuna, edhe Imam Ahmedi kur e pa se nuk ka mezhlis e kërkoi. Ta kua i thanë që i smut. Kurri i thanë te filan hoteli. Edhe shkon Imam Ahmedi me nxënësit e vet i shkojnë pas, edhe kur shkon për me vizitu, tha unë isha tan shtrat, i smut libra tha te kokaime, tha er pronari i hotelit po mbret po më thot o filan, po vjen imam i muslimanëve, po vjen Ahmed ibn Ambeli me të vizitu, punë e madhe. Po të vjen Ahmed ibn Ambeli. Edhe tha kur erdh hyri brenda Imam Ahmedi, edhe kur e pa do thot ashtu, i tha përgëzohu tha me shpërblimin e Allahut, sepse do thot Allahu padyshim se e shpërblen atë njeri i cili sprovohet edhe ban durim, edhe tha se ditët e shëndetit në ten nuk ka smunje, dhe ditët e smunjeve në ten nuk ka shëndet. E për këtë arsye do thot e bëri dua që Allah zoti ta shëron, kurse nxënësit e vet e kishin fletorët me vete, edhe i merrnin edhe i shkruanin fjalët e Imam Mahmedit krejt. Thot pasi që doli Imam Mahmedi prej aty, tha erdhi pronari i atij hoteli edhe filloi që të kujdeset për mua më mirë se sa familja ime. Para sy se e pa se ky njeri kush janë, ka marrë Imam Mahmeti për me vizituar punë e madhe, imam i muslimanëve. E do thot paramendoj se si Allah Zogjel i agriti çështjen e tij, edhe ndejti thot një periudhë në Bagdad mori dituri, pastaj u kthei në Andalus, edhe vdiq ndroi jetë vitin 276 rahimullah. Thot për Imam Merwazi rahimullah se ka marrë dituri prej 7000 hoxhallarëve. Do thot 7000 hoxhallar i ka hec në për bot, edhe e ka shkruajtur një libër Mu'jam al-Buldan, është do thot fjalori i qyteteve i vendeve, edhe poshtu do thot e ka marrë ka shkruajtur një Mu'jam shuyukhihi, do thot është një fjalor i ulemave të vet, i ka marrë ka shkruajtur i cili ka qenë do thot në 10 vëllime. Do thot 7000 ulema ka marrë dituri do thot prej atyre. Kurse për El Qasim ibn Daud el Baghdadi thot se kam shkruajtur prej 6000 hoxhallarëve. Kurse për Ibn Asakirin thuhet se numri i hoxhallarëve ka qenë 1300 hoxhallar, kurse ka pasur për atyre që kanë qenë gra, edhe numri i tyre ka qenë mbi 80 e diçka. Do thotë që ka marrë dituri edhe prej grave, që kanë pas do thotë dituri, kanë qenë bija do thotë e ulemave, apo kanë qenë do thotë prej atyre të se kanë pas dituri në nivel do thotë sikur se burrat. Mirë, po kjo nuk do thotë që ashtu para atyre edhe i ka po, do thotë ka pas do thotë sipas kriterave islamit që jep do thotë Islami. Do thot me këtë na ban me dije se sa peshë dhe sa vlerë ka pas dituria tek ata. Edhe mezhliset do thot ku i kanë marrë dersat, ku e kanë marrë ilmin, e kanë marrë do thot në për mezhliset ku mirë dituria. Dituria nuk mirret në për kafe. Dituria nuk mirret në për shajtore. Dituria nuk mirret në për vendet kota. Dituria merret do thot në xhamia. Dituria merret në ato vende ku i mban ligjërata, ku në për mezhlise ku janë të xharit. Aty merret dituria, e jo do thot në për vende ku ne sot mendojmë dhe pretendojmë se duhet që të mirret do thot dituria. Për Ibn Shihabin thuhet ka pas ambicie të larta për sa i përket përsëritjes edhe mbajtjes mend do thot diturisë. Thuhet për Ibn Shihabin se kur merrte dëgjonte hadithe, shkonte natën te robresha e vet, edhe ai ishte tu flet, edhe i thonte çu. Edhe i thonte pse çu edhe dëgjon ma këtë hadith. Edhe i thonte ai robresha po çka kam unë me hadithin? Çka marrësh në hadith? Ai thonte unë e di që ti s'merr vesh në hadith. Mirë po vesh ta përsëritje hadithin ngoma, edhe pse s'merr vesh. Edhe e mirte e përsërisë do thot diturin çka e mirte ose hadithe do thot çka i mësonte. Kurse Ziyad ibn Sa'd thot se shkuan me Zuhrin me një vend tokë tatina, thot edhe Zohri tha i mbledhte tha njerëzit, edhe ju fliste tha atyre i përsërisë diturin që e kishte pas marrën. Kurse për disa ceka do thot
cekët për disa prej tyre se edhe namaz, kur kanë hyrë namaz, fillimisht kanë filluar që të flasin rreth zinxhireve të hadithit, sepse në vazhdimsi do thotë ka përmend hadithe. Ka pas prej atyre që dhe natën kanë fol jerma, mirë po atë jerma që e kanë fol kanë cek hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E një prej atyre cekët për Xhafer ibn al-Muraghi, ku thotë se hyra thot në Makbere, thot hyra thot në Varrezat në Tuster, edhe dëgjova një zoj i cili thonte filani prej filanit e ka marrë prej Ebu Hurerës, filani prej filanit që ka marrë Ebu Hurerën. Edhe thashun, kush ka ky njeri që ka folur këtu në Varreza? Tha tu e përcjell tha zonin, tha kur e pash, ai ishte tha Ibn Zuhairi, tha kishte pas filluar përsëriste tha hadithet me vetveten e tij, me qëllim do thotë që ti përsërisë dhe ti mbajë mend do thotë ato. Kurse thuhet për Sufjan e Thaurin, si thot Abdurrazak, i thot se ishte njëra prej natëve te ne, edhe ta natën tha si u zgju, tha non stop tha vazhdonte tha el amash filani, do thotë përsëriste zinxhirin e haditheve pejgamberit ose zinxhirin do thotë e transmetuesve të haditheve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kurse thot el Qutb el Junini për Imam Newawiun thot se Imam Newawi rahimullah thotë nuk ke humbte thot kohën e tij as ditën as natën. Ka qenë njeri i përkushtuar plotësisht për sa i përket diturisë. Do thotë në vazhdimsi ka qenë njeri i cili është marrë me dituri. Për këtë arsye dhe Allahu e ngriti emrin e tij. Ka vdekë i ri. Mirë po atë që e kalon është thesar i madh për musliman. Do thotë që një njeri ka mundësi për të jetuar edhe me qindra vite, nuk ka mundësi për me arritat. Allah i ka dhënë bereqet. Thot Imam Newawiu, do thotë që vazhdimsi ka kërkuar dituri. Edhe kur heste rrugës e lexonte do thotë derisa cekët se kështu ka qenë gjendja e tij 6 vite. Në rregull, do thotë në vazhdimsi. Kurse thotë Imam Newawiu, thotë se lexojsha than ditë ka 12 dersa para ulemave. Do thotë i ka marrë 12 dersa ka lexuar para ulemave. Libra të ndryshëm, të hadithit, të fekut, i ka marrë para ulemave dhe i ka lexuar ato. Do thotë e ka marrë njërin, ka lexuar pastaj te qetri, thotë edhe kështu thotë Imam Newawiu thotë edhe mirësha çdo se çka më interesoi ke shkruajna komentin e asaj, ku kisha problem me kuptimin gjuhësor, ku kisha problem për çështjen e meselës e kështu me radhë, derisa thot Allahu thot më çoi thot bereqet në angazhimin tim me dituri, edhe thot më ndihmoi thot në te. Do thot e bëri Imam Newawiu që çet me të vërtetë do thot një alim do thot shumë i madh. Kurse thot për Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Bekr el-Hanbali, thot se e ka marrë dhe e ka shfletu dhe e ka lexuar Mughnin, i cili Ibn Kudamas, i cili është një libër fenomenal, libër do thot i cili rrallë kush ka shkruajt do thot jurisprudensën islame, përfshihen tek 4 mëdhëbet, edhe më shumë. Do thot sigurisht se Mughni është 15 vëllime. Thot e ka marrë dhe e ka shfletu 23 herë. 23 herë me marrë me lexuar libër, do thot që ti ke mësuar për përmendsh. 23 ti marr për me lexuar libër, do thot shumë punë e madhe. Ajo është kaq do thot, voluminos. 23 herë thot e ka marrë dhe e ka shfletu do thot atë. A pe shifni se çfarë ambicie kanë pas? Por e marr për të lexuar ti sot një libër nuk mund të shoh më lexuar. Një libër të vogël, broshur, me ta dhënë po më koka po flinë, s'po më me lexuar, s'kam ambicie, pse me lexuan, çka kam dobiun pisoj, kemë pas dobinë, se sinqert Allah ka me çu bereqet. Çata që lexon mjafton për ty ti më mësu. Edhe atë do thot me nxjerr vepra dhe me praktiku. Thot për Ebu Zur'a, thot se Ahmed ibn Hanbeli thot i mësonte ose i dinte përmendsh 1.000 hadithe, do thot qëllimi është 1 milion hadithe. Ka ditë do thot me qindra mi hadithe thot për Ahmed ibn Hanbelin. Thot po ti si e morë vesh, thot për arsye se e ka pyet për shumë kaptina, edhe i ka përsërit ose e ka vetë do thot kanë pas interes për me ditë. Kurse thot Suleiman ibn Shabe, thot se për Ebu Davudit, thot kanë marrë dhe i kanë shujt 40.000 hadithe, dhe thot Ebu Davudi s'ka pas libër për para. 40.000 hadithe i ka thonë nga mendja e tij. 40.000 hadithe. 40.000 hadithe nga mendja e tij pa mos pas libër për para. I ka ditë do thot përmendsh, jashtë asaj qerave që i ka ditë. Kurse thot për Ebu Zur'a er-Razi, thot unë thot i di, i mboj mend përmendsh 200.000 hadithe, sikurse njeriu e di kul huwallahu ahad. Përmendsh. Thot sikur se e di, thot qetri kul huwallahu ahad, thot unë i di thot 200.000 thot hadithe. Kurse thuhet për Hisham el-Kelbi, thot se mi xhem thot qortoi thot për hifzën e Kur'anit. Edhe thot merr çast shumë minati që hina në dhomë për 3 ditë thot e mësova Kur'anin përmendsh. Për 3 ditë apo afës. A keni dëgju? E dëgjoni, për 3 ditë thot e mësova thot librin e Allahut azza wa jall thot përmendsh. Thot Ebu Ahmed Abdullah ibn Adi el-Hafidh, thot se kam dëgju thot prej ulemave shumë për Imam Bukharin, se kur erdha në Bagdad thot mbledhen edhe i morën 100 hadithe. 100 hadithe i morën, tha ja ndruan tha zinxhiret haditheve.
edhe i morën i shpërndan 10 veta ka 10 hadithe. Ta shohin Imam Bukharin a pedi hadithet apo jo. E tash hadithi do thot Imam Bukhari e ka ditë hadithi me zinxhiri si ka qenë. E tash kanë marrë zinxhiret ja kanë përzi njerëzit. Që do thot më janë ngatru me kishis a pedi as pedi. Edhe ka shku njëri i ka thonë filan hadithi kështu, ka thonë Imam Bukhari nuk e njoh. Ka thonë filan kështu nuk e njoh. Dhe i ka kry asnjëri se ka njoh. Çetri ashtu. Ata që ishin më të mendshëm e diktuan e diktoi që nuk janë hadithet çashtu. Ato që ishin avami thanë nuk po dika. Pas ka emër, po nuk qenë ka çashtu e vërtet, se Imam Bukhari do thot pas ka çast shumë dituri se ç'po pretendojnë. Edhe pasi që e krytën krejt, atëherë Imam Bukhari tha e krytët, tha po, tash do gjë. Thot hadithin që e ke cek kështu zinxhiria kështu. Çetëra haditha kështu dhe kështu, 100 hadithe për mëna. Jo, do thot hadithin e ktheu ashtu do thot zinxhirin, edhe njerëzit do thot më u mahnetën me ta. Paramendoj se çfarë hifzi do thot ka pas do thot menjen e tij. Thot për Muhammed ibn Ahmed al-Waid, thot se Ebu Bekr el-Bagandi thot natën u çu më falën ose u ngrit për më fal, tha kur mor te ekbir Allahu akbar, mëse më thon subhanak Allahumma bihamdik, aja nisi më thon filoni pi filonit. Njëri mend i ka pas në hadith. A kupton edhe tham subhanallah, dhe pa se gaboj, e atëherë tha janisi bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin. Do thotë që mend i ka pasën te hadithi. Kurse thuhet për te njëjt, thuhet se çast shumë e ka dosh hadithin derisa e ka pa nëndër pejgamberit. Thotë edhe kur e ka pa nëndër pejgamberit, thotë nuk kërkoa prej atij, prej pejgamberit Allahu do thotë që ti lutet Allah për mu, jo. Po e veta dha pejgamberin Allahut se kush është më i përqendruar ose më mirë hadithin me mor, apo Ameshit apo Mensurit. Edhe më tha pi Mensurit. Prandaj fal brengë ka pasur. Thotë kanë po thotë nëndër thotë ata. E thotë Ibn Kathiri se shpesh namaz kur ka një ose natën kur ka flet, thotë i ka përmend zinxhirët e haditheve. Se çast shumë është marr do thotë me zinxhirin e haditheve. Kurse thuhet për Imamin Ebu Ishaq el-Shirazi, thuhet do thotë se dersin e ka përsërit ka 100 herë. Dersin e ka përsërit ka 100 herë. Thotë nëse ka pas diçka e cila ka ardhur në formë poezisë, edhe ka qenë si argumentim, do thotë ata argumentin e kanë bosë. Te arabët zakonisht ka mundësi argumentimi nganjëherë e bojnë si vëllojnë poezie, për me mësuar më mirë për mësh, thotë e ka marrë, ka mësuar këtë poezinë vetëm ta mësoj do thotë argumentimin do thotë me ta. Kurse thuhet për Ahmed ibn al-Hasan el-Hanafi, thonte se do thotë brenda ditës mësonte përmendsh 300 rreshta. 300 rreshta rend i kam mësu përmend do thot brenda një dite, edhe kështu thot mësoj 70 vjet do thot në Dimeshk. Përsa i përket do thot dashurisë atyre ndaj librit, se ata njerëzit që marrin ilm dhe i dojnë librat. E këtu shifo do thot ajo ambisja atyre. Se njeri kur e do librën, te na thonë do me hangër, do thot në atë aspekt e do qatë shumë, e do që nuk e lishon për ku qkoj do thot me libër. Ashtu kanë qenë ata. Ku kanë hec me libër kanë hecën. Ja është mbrenda deri sa thuhet kur kanë hidhur mu pastru në banjo i kanë thonë gjallit lexoti hadithet unë tu lati ngoj. S'ka dosh me u ko njeri. Kanë qenë till. E thot El Mubrat thot se nuk kanë po njerëzin në botë, do thot në dituri sikur se 3 veta. Thot Gjahidi, El-Feth ibn Khaqani dhe Ismail ibn Ishaq el-Qadi. Thot për Gjahidi thot s'ka pos libër, shejkaron dorë, vetëm se nuk e ka marrë prej fillimit deri në fund me lexuar. Gjahidi është do thot me të vërtet ka njëri thot që ka lexuar shumë edhe ka shkruar shumë, mirë po është interesant se në fund e kanë mbyt librat. I kanë rrë librat edhe e kanë mbyt. Kështu ka qenë do thot vdekja e tij, mirë po do thot njihet se ka qenë do thot dietar në atë aspekt, do thot ka lexuar shumë tepër edhe ka qenë i fortë do thot në çështjen e gjuhës, shumë gjuhës arabe, mirë po do thot përfundimi i tij ka qenë do thot që e kanë mbyt librat. Edhe në besim ka qenë me Saediun e Mu'tazili, do thot nuk i ka pas besimin e ahlusunit pastër, po sidoqoftë njihet do thot për atyre që ka lexuar shumë edhe ka kontribuar do thot shumë. Edhe poshtu do thot për El-Feth njëjtë edhe Ismail ibn Ishaqin ceka se kanë qenë që non stop kur i kipo me libër në dorë. Me libër sikur se ne sot telefonin me Facebook, non stop ata Facebookin e kanë pas librën. Do thot librën përpara dhe i kanë interesuar se çka po ndodh në dunjë. Se dunjon e kanë pas libër. Krejt që kanë ndodhur në dunjë ata e kanë pas tu. Pita Ademi deri atë se histori Kurani e ka shpjeguar krejt. E do thot çdo sen që e kanë pas, ata e kanë marrë do thot në këtë formë edhe e kanë lexuar. Thot Ibn Haxheri për Ibn al-Qayyimin thot se çat shumë i ka dosh librat, edhe çat shumë ka pas libra, i ka bler librat, çat shumë thot derisa biteve, fëmiteve të masdekjes aty i kanë mbajtur do shenjë kanë dosh, qerët i kanë marrë kanë shit. Se s'kan pas nevojë bram të marrin përfitojnë do thot
musliman për atyre librave. Kurse thu për Kadi Abdurrahim ibn Ali al-Lakhmi, thot Imam Dheubi për Tansir A'lam an-Nubala, thot se libra që i ka posedu ai kanë qenë 100.000 vëllime. 100.000 vëllime i ka posedu, do thot, në shtëpinë e vet. Edhe do thot shkonte krejt botën e hecte, edhe i blente ose i merrte ato libra që i kanë dashur. Kurse gruaja Imam Zuhrit thonte se pashallahu për mua këto libra që i ka Imam Zuhri janë më të rënda se si me pas edhe 3 ortake tjera. Ka qenë i martuar me libra. Do thot këtë kohë ja ka dhënë librave. E thot më mirë ti kishte pas edhe 3 gra tjera se sa do thot kështu më mor me ilm edhe mos më po ndoshta se ka po me orë tëra ose s'ka nej do thot me ta me orë tëra. Kurse thot Ibnul Qayyim el-Jauziyyi thot do thot ka pas për njerëzve që i njoft i ka janë prek nga smuja, nga temperatura ose nga thot edhe librin e ka pas te koka e tij e kalon. Kur i ka ardhur gjumi, thot e ka marr librin, thot e ka lexuar. Kur i ka ardhur fikt e kalon. Edhe ashtu do thot kanë det. Derisa cekët për një rast e Bekër el-Embari thot se në momentin e vdekjes atij thot kur hym mjeku dhe e shikon e shef ngjyrën e urinës se ka ndryshuar. Ka qenë më e rënd, më e kuqe, se do thot ka ndryshuar edhe i thot se ti ke bën diçka. Thot diçka patjetër ke bën që tu ka bën urina, edhe thot çka ke bën, thot unë thot kam marr do thot çdo javë i kam përsërit ka 10.000 fleta. 10.000 fleta. 10.000 fleta, me sa libra i bie, do thot i ka marr i ka përsërit për çdo javë, edhe i ka dhënë çat shumë e ka mundu veten atij derisa do thot ka ardhur deri në atë gjendje. Kurse thot për Ahmed el-Hijar, thuhet se ai i donte librat atë shumë derisa nuk kishte libër që dëgjonte nuk e blente. Sa kishte dirhem, kur nuk kishte dirhem, thot i merrke thot rrobat e vet, ke shitke diçka për rrobat i, vetëm do thot që të marrë edhe ta blej librin edhe mos t'i hiqe do thot ajo libër do thot prej aty. Do thot besimtari është mirë libra me ble. Librat nuk janë për raft, është vërtet do thot për mendet, mirë po. Ai njeri i cili do librën e blen, ai njeri i cili do leximin e blen. Për vetë është mirë me formu një bibliotekë në shtëpi. Edhe mja formu edhe fëmijës tanë. Nëse prindi jot nuk e ka bën një gjë të tillë, ti tash i maj vetëdijshëm, merre formoje banje mektebe të mëdha, që nesër fëmia jot kur të rritet inshallah ka për me pas se ka në shtëpi libra, edhe nganjëherë merr dhe i shfleton, edhe kështu ja mëson edukatën e leximit. E këta kanë qenë tillë, do thotë që njerëzit që ju ka interesuar, do thotë çështja e leximit, edhe kanë lexuar, kanë bler libra, edhe ato libra me lenin Allah i kanë marrë, kanë shfletuar, kanë lexuar, është mirë besimtari me qenë ditë para çka i posedon, jo me çuna për kafe, jo me çuna për gjëra të kota, po më mirë merri, blej libra, blej në gjendje do thotë aty merr, se i lexon me lenin Allah, gradualisht do thotë ato që të interesojnë, kada do thotë me kohë i lexon gjitha ato. Thot Ibn Tulun, thot se kur erdhi Imam Shafiu thot në Fistat, thot u ulte thot aty, thot kishte pamje të mirë, thot moral të mirë, filluan tha banorët e Egjiptit thot ta dojnë edhe fukat, edhe njerëzit e mirë nxansin, derisa tha filloi tha në xhami tha me mojt ligjërata. Tha kur vinin tha Imam Shafiu tha uleshte, vinin tha mas namazit sabot, ata që merreshin me tefsir, tha ju jepte dituri. Pasi që linte tha dilli, tha vinin tha taditit. Tha shkonte tha pak një kohë, vinin tha ato që merreshin me gjuhë. E kështu me radhë derisa vinte tha mesi i ditës. Do thot prej kura ul prej sabahit deri në drek, deri ka mesi i ditës do thot, ose deri do thot një disa orë ka mbajt ligjërata në vazhdimsi Imam Shafiu dhe pastaj thot u çu prej aty dhe ka shkuar do të shtëpinë e vet. E thuhet se duke qenë aty për 4 vjet, thot ka shkruajt aq shumë libra, do thot që i ka bë dobi do thot umetit Imam Shafiu rahimullah. Për Ebu Muhammed ibn Jarir et-Taberi, do shta keni dëgju tefsirin e Taberi. Tefsiri i parë i cili në ka ardhur, edhe njëfës i tefsir është tefsiri Imam Taberiut. Tefsiri i Imam Taberiut është 30 vëllime. Është tefsir, do thot i cilin ta ka mrekullira. Tefsiri i parë i cili në ka ardhur, do shta ka pas tefsira tjerë, mirë po neve i cili në ka ardhur tefsir komplet, ashtu thot tefsir, është tefsiri Imam Taberiut. E Imam Taberiu njëhet si njeri i cili ka shkruajtur shumë. Tefsiri i tij e ceka se është për plot me dituri, plus asaj ka shkruar shumë në histori. E do thot për te cekët se për çdo ditë shkruante nga 40 fleta, për çdo ditë. Për çdo ditë 40 vjet. Ka 40 fleta për ditë. Kjo i bie 584.000 fleta. I ka shkruar për 40 vjet Imam Taberiu. 584.000 fleta i ka shkruajt Imam Taberiu për 40 vite. Imam Taberiu e ceka se njëfet për tefsirin e tij. Thot Imam el-Isfaraini, thot nëse njeriu thot do udhtonte edhe deri në Kin për me marr tefsirin e tij,
Tha nuk ishte për më konë shumë asnjëherë kurrë. Çaq me vlerë do thotë do konë shumë i madh. Derisa cekat se i mbledhi nxënësit e vet, edhe ulemoça kanë dhe ka thonë po du me shujt tefsir. I kanë thonë sa ka më kon, i ka thonë ka për me qenë, do thotë sa ka me qenë i madh, thotë ka për me qenë 30.000 fleta. Edhe kur i dojojnë thonë s'ka mundsi, se na shkon jeta ta jetën se ne shkruajmë 30.000 fleta tefsir, 30.000 ka dosh me shkruajt. Atëra çka ka bën? Pin 30.000 e ka marrë ka shkruajt 3.000. Tefsiri i cili është 3.000 fleta. Do thotë sipas fletave që i kanë pas ata, 30 vëllime. Para mendoj me pas 30.000, sa vëllime i pike? 300 vëllime. E ka marrë ka shkurtu. Mirë, i ka thonë po du ta shkruaj në libër histori. Pita Ademi e deri tash. I kanë thonë sa fleta? I kanë thonë njëjtë, 30.000. Kanë thonë s'ka mundsi. Se ne shkruajmë, çka më bën? Po ka thonë ju çfarë ambicie keni? Ka thonë ku ju shkoj juve ambicia? Edhe e merr e zvoglon e ban do thot njëjtë, e ban sikur se tefsirin e ban do thot 3.000. E do thot ka qenë njeri i cili do thot ta jetën e tij e ka thonë do thot në shkrim edhe në lexim edhe do thot shkruajën e libra. Thot për Ebul Wafa Ali ibn Aqil al-Hanbali al-Baghdadi, thot për ta thot Imam Ibn Taymija thot se nuk ka po njeri më të mëshëm botë sa ai. A dini në libër e ka i cili titullohet me emrin El-Funun. A dini sa vëllime i ka? 800 vëllime. 800 vëllime në libër. El-Funun do thot artet. Ka shkruajt në ta çka dush. 800 vëllime. 800 vëllime me numërua shumë. Po mirëndita shumë. 800 vëllime e ka shkruajt do thot libra, thot Ibn Taymija thot s'kam pa thot njeri më të mençur dunjos se saj. Për ta ka fol po ashtu do thot edhe Rebet Ibn Rajab al-Hanbali, thot do thot një prej librave më të mëdha që ka shkruajt do thot është libri i tij, është libër do thot shumë më thot, kurse për Ibn Asakirin, i cili do thot shkruajti librin Tarikh Dimashq, është një libër i njohur, e shkruajti do thot 80 vëllime do thot të mëdha. Kurse për Ibn Jauzi Abdurrahman do thot Ibn Jauzi, nuk është do thot Ibn al-Qayyim, se Ibn al-Qayyim është Ibn al-Qayyim al-Jauziyje. Kjo është Ibn Jauzi. Ibn Jauzi do thot ka qenë njëri që ka shkruar shumë libra dhaj. Thot Imam Dhahabiu thot pse ai rrall ka pas. Ka shkruar shumë tepër. E thot nipi vet thot se dul një ditë prej ditëve thot e kam dëgjuar thot në minber edhe tha. Kjo është ka fundi jetës së tij. Thot me këto dy gishta thot i kam shkruajtën, thot i kam shkruajtur 2000 vëllime me këto dy gishta. Kurse thot janë pendu kam qenë unë sebeb, thot 100.000 veta para meje. Kurse thot e kam pranu islamin, thot 20.000 veta krishterët që fut. 20.000 veta. Po shë për vete thonte se i kam lexu 20.000 vëllime. Ka shtetu, ka lexu. E do thot, nësi i merë të i logarit një vëllim, 300 fleta mesataran, do thot që ai 6 milion faqe i ka marë, i ka lexu. Kurse i ka shujt me të dy gishat e vetë, 600.000 faqe. I ka marrë, i ka shkruajt me të dy gishat e vet, si thot do thot vet Ibn al-Jauzi. Thot siç e ka Imam Dhahabiu thot për ta do thot është shumë pak prej atyre ulemave që ka shkruajt ky njeri do thot, edhe është me të vërtet do thot një njeri i cili ka shkruajt do thot shumë. Ku është sekreti asaj? Sekreti është mos humbje kohës. S'ka kohë. Atëherë s'ka as Facebook, as PlayStation, as me dal me hesta për kafe, s'ka pas. Ka pas edhe në atë periudhë, ka pas disha ku njëri ka pas mundësi me kohë, mirë po dëgjoni vetë çka thot Ibn Jauzi. Thosë se problemi më të madh e kishte ata te vizitat. Vishim në vizitu problem. Tash me kthi Iran. E çka më bë? Tha kur kisha mundësi për me kthi dikan tha e kthesha. Tha kur nuk kisha mundësi çka bëj, tha e gjeta thënë një metodë. Tha vishin, tha po nuk folsha shumë. E tha ku nuk folsha shumë, atë fshin se s'ka hajr këtu, shkonin. Tha dënjer, tha të një kushike ma ishte nejnë, tha shka bajshna, tha i mishna, tha kalemët, lopse, tha i grenshna, ose i mishna, tha fletët, tha do thot i drejtojshna, me që ka punu dishka, thot që nuk ka shangazhu, do thot mendja shumë aty, thot edhe e ka shfrytzu kohën, i ka ndrej që do punë që ka posë, edhe me njëzit ka bo muhabet. E kështu ka arrit që me shkrujt, do thot gjitha to libra. Kurse para Imam Suyutin, njët si i biri librave, për arsye se baba vet i ka thonë gruas vet, i ka thonë baba Imam Suyutit, i ka thonë nanas Imam Suyutit, i ka thonë shko merr një libër te mektebe. Kur ka shku me marr, në çat moment i ka ardhur momenti i lindjes, edhe e ka lind Imam Suyuti në mesin e librave. Për çata e ka marr emrin Gallapi i biri i librave. Edhe ma vonë bot baba i librave, sepse aq shumë ka shkruajt Imam Suyuti, derisa do thot i kanë thonë baba i librave, edhe do thot ka qenë një dietar do thot shumë i madh. Tek ata nuk ka pas iri apo plak.
kjo i ri plak tash është, do thot diferenca që dallohet, sepse thonë si plakës nuk ka, kjo tek ata nuk ka ekzistuar kjo do thot nuk ka ekzistuar kjo formulë. Tek ata do thot ka qenë i ri i vjetër, sepse një numër i madh prej tyre kanë filluar do thot pleqëri, me mor ilm. Ka pas për atyre shumë prej 40 vjet që kanë filluar që të marrin dituri. Mirë po thot Imam Buhari, thot shokët e pejgamberit sa do thot kanë filluar që të marrin dituri në pleqëri. Se ka pas një numër i madh i tyre që kanë hyrë në Islam vonë, prej 40 vjet, 50 vjet, 60 vjet kanë filluar që të marrin dituri. Kurse thuhet për Ibn Mubarekin, deri kur kërkohet dituria, ka thonë deri sa kur vjen momenti i vdekjes, nuk ka ndërprerje. Fare, s'ka 4 vjet fakultet, edhe u kry, 2 vjet magistratur, 6 vjet 8 jo. Deri momentin e vdekjes kërkohet dituria. Kurse kur e pyetën Ibn Muadh, tha se e pyeta Ebu Amr ibn al-Ala, tha deri kur njeriu ka mundësi që të marrë dituri? Tha deri sa të ketë jetë mirë, do thotë deri sa të ketë mundësi për me marrë ilm, deri momentin e fundit të jetës së tij, deri atëherë do thotë mirat dituria. Thuhet për Hasan ibn Ziyad ka filluar që të marrë dituri. I ka pas 81 vjet. 81 vjet ka filluar që të mësojë nga fiku ose nga feja Allahut. 81 vjeçar. Kurse thuhet për Ibn Xhauzin se ka filluar të mësojë kur i ka pas 81 vjet, ka filluar të mësojë 10 kiraitet e Kur'anit. Edhe para Ibn al-Baqalanit. 10 kiraitet e Kur'anit ka filluar kur i ka pas 81 vjet. 81 vjet. Edhe nërë përsëritit, 81 vjet. Për Ibn Hazmin, thuhet se i ka pas 26 vjet kur ka filluar që të marrë dituri. Deri atëherë Ibn Hazmi ka qenë njeri i cili ka qenë në pushtet. Ai ka qenë si ministër apo ka qenë prindi i tij, do thot deri atëherë s'ka ditë do thot çka është dituria. Deri sa një ditë për ditëve hin xhami, mi afot xhenazën një shokut babës vet. Kur hin xhami, ulët i thot mësuesi vet i thot çu me jaban me isharet ai se merr vesh. I thonë se kanë qenë pranishëm çu fali 2 rekate për xhamin. Edhe ai se ka ditën. Edhe i ka ardhi nati. Do thot e ka posë sa kurkon. Edhe atëherë do thot kjo e ka nxit që të shkojë të marrë dituri. Edhe thot se e kërkoa thot fakihin më të madh, edhe ja treguan, edhe shkoi më tha merr mësoj librin e Imam Malikut Muwattën. Tha ja nisa me mësuta për 3 vite thot do të mësova atë edhe të qetë, pas 3 vite ka filluar do thot që të njihet do thot emri i tij dhe të bëhet do thot dietari i cili do thot ashtu sot Imam Ibn Hazmi do thot është një alim shumë i madh, edhe pse do thot në çështjen e besimit do ka gabime, kurse në çështjen e fikut është dhahiri, do thot ti kishte pas ndryshuar këto dy gjërat, kishte qenë dhahiri në akide, edhe fikun ta kishte marrë ndryshe, atë ishte bë do thot imam më i madh, madje cekin se më i madh se sa Ibn Taymija rahimullah. Kurse thuhet për Izuddin ibn Abdus Salamin, ka filluar unë me sa më kujtohet ose me sa e di, i ka pas 40 vjet kur ka filluar që të marrë dituri. Mirë po, qatë shumë Allah i ka dhënë bereqet, deri sa ja ngriti dhe e mbushi do thot tokën me dituri. Atë shumë dituri, 40 vjet i ka pas. E kjo do thot ti, iri, mashallah, pse pi humbi shpresat. Ti sa më shumë të shkutur plak, aq më shumë pi humbi shpresat. Sa më shumë të shkutur plakën, aq më shumë ambiqet po të binë. Do thot që ti nuk e kupton realitetin e ambicies mirë. Edhe problemi është se ti dush me kuptu një gjë se ambicet e tua janë me ty gjatë derisa ti je gjallë këtë dunjë. Mos u dorëzos njerë kur. Hiç. Pejgamberi Allahut ka thonë se nëse e ke në dorën tënde një fasile, një fidan, edhe ndodh kiameti dhe ke mundësi për me mbjedhe, mos e le pa e mbjedh. Mos e le, do thotë të kanë nxit për vepër të mirë, të kanë nxit për ambicie të lartë. Edhe ti derisa je gjallë, mos u dorëzo dhe mos u dëshpëro kur. Se vallahi Allah për 1 vjet jep aq shumë bereqet sa ndokushi për 60 vjet s'ka pas mundësi që të punon. Për 1 vjet Allah çat shumë që të bereqet që ndokush 60 vjet ka punuar sa ne ka arrit për 1 vjet. Për këtë arsye njeriu asnjëherë nuk duhet kur për më dorëzu. E shikoni tash momentin e fundit kur vjen te Sufjan e Thauri, momentin e vdekjes së tij. Edhe kur hyn për me pan, edhe njëri e cek një hadith që nuk e kishte pas dëgju Sufjan e Thauri. Edhe thot i pëlqeu shumë, edhe e mor tu vdek. Edhe e mor dhe shkrujti. I than edhe këtë gjendje, i than po. Tha po edhe këtë gjendje. Nëse ma merr tha Allahu shpirtin, tha kjo tha do thot, nëse unë mbetem tha i gjallë, tha do ta e dëgjova tha një send të mirë. Kurse nëse ma merr Allahu shpirtin tha e shkrujta një vepër e cila është e mirë. Kurse për Ebu Jusufin dhe me këtë e përfundoj, Ebu Jusufi është nxënësi i Ebu Hanifës. Thot Ibrahim ibn al-Jarrah tha se shkova tha ta shoh Ebu Jusufin në momentin e vdekjes së tij. Tha kur shkova po më thot ta shkelmi tha një mesele. E i thash tash tu vdek ti mesele, tha po ndoshta do kush ta përfiton. Edhe e pyeti, tha kështu po du me vet diçka. Tha nëse tha jen haç, edhe tha shkon ta për mi gjujt ta gurt. A mami tha mi gjujt ta duke hec, a është më mirë duke qenë kafsh? I thash duke qenë
në kafsh, ta e gabim, ta duke heq, ta gabim. E po tha cila tha është e vërteta? Tha nëse tha shkon ta nash, edhe tha kur shkon ta për mi gjujt ta gurzit ta në xhamarat, tha nëse do për me undal, tha për me bo do, tha mami tha me shkup me hec, mi gjujt gurz që mundal me bo do. Tha nëse nuk do për me bo do, tha atëherë tha hip tha mbi kali, edhe hez ose mbi gomor, edhe hez tha i gjun gurt tha dhe vazhdon. Tha unë tha u çova, tha dete dera, tha kur shkova te dera tha edhe amanetin. Vdiq. Kështu do thot kanë qenë ata deri momentin e fundit, ambicia e tyre nuk ka përfunduar. E kjo do thot kështu kanë qenë ata, për këtë arsye Allahu i ka dhënë bereqet. Për këtë arsye Allahu i ka ngrit emrat, për këtë arsye kanë lënë do thot gjurmë, të cilat ende sot e madhëqan dhe kanë për me mbet inshallah deri ditën e kiametit. Edhe shpërblimi ka për mi shkotur. E nëse dëshiron që për me qenë i tillë, me ambicie të tilla mos u dorëzo kurr. Që ndoshta nuk mujtesh mo Imam Ahmed ose qetëri, po sa to pak për veten tënde, për familjen tënde, për rrethin tënd, mbarëm qesh një njeri vetëdijshëm edhe i cili lexon ke ambicie, sa më shumë që i shton ambicet, aq më shumë Allah çon bereqet, edhe plus qef sukses do thot thirrjen tënde edhe plus asaj kërkim për diturisë. Elus Allahu që na bën të tillë. Elus Allahu azza që Allah azza diturin ta na shton. Elus Allahu që Allah azza diturin që e morr me Allah na mundsohet atë që ta nxjerr me vepra dhe elus Allahu që diturin ta na shton. Dhe ambicet të na rrit dhe elus Allahu sinqeritetin të na jep. Dhe elus Allahu azza që na bën për atyre të cilët i pasojmë të parë ton dhe elus Allahu që na bashkon me ta në xhenetin e tij. Kulli qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.